Një auditim i kryer nga KLSH në Alpetrol ka konstatuar se kjo shoqëri shtetërore i ka shkaktuar arkës së shtetit një dëm prej afër 150 milion dollarësh, 30 milion për të cilave nga Armo. Raporti përfundimtar i Kontrollit të Lartë të Shtetit zbart që pavarësisht se Armo i është rikthyer punës në vitin 2016, Alpetrol nuk ka arkëtuar për saj asnjë borxh për më shumë se 3 miliard lekësh. Sipas KLSH-s, borxhi nuk është arkëtuar edhe pse një vendim i gjykatës i vitit të shkuar detyronte Alpetrolin të merrte Armos borxhin bashkë me kamat vonesat. Megjithatë, uzina për punimit të thellë të naftës pronë Armos është vënë në punë. Kjo e konfirmuar edhe nëpërmjet mediave. Alpetrol SHA nuk ka kursyer asnjë veprim arkëtimi e detyrimeve të mësipërme, tekson KLSH në raportin përfundimtar. Nga auditimi ka rezultuar se Alpetrol SHA ka shkaktuar një dëm total ekonomik në vlerën 15.1 miliard lekësh dhe një efekt financiar negativ në vlerën 3 miliard. Sipas KLSH-s, dëmi kryesor është shkaktuar në zbatimin e kontratave të marrëveshjes hidrokarbure me vlerë 14 miliard lekë, nga të cilat detyrimet të kontraktorëve për naftën bruto, pjesë të Alpetrolit nga ndarja e prodhimit me vlerë 6.7 miliard lekë. Diferenca e prodhimit të naftës bruto rezulton nga testimi i prodhimit të pusteve në vlerë 4 miliard lekë dhe shpenzimet e përfshira në kostot e hidrokarburave në vlerë 2.7 miliard lekë. Vetëm nga manipulimet me çmimet e transportit sipas KLSH-s, është shkaktuar një dëm prej 700 milion lekësh. Ndërsa diferenca e krijuar nga vlera e shitjes në ankan të naftës bruto pjesë Alpetrol nga detyrimet e kontraktorëve, krahasuar me çmimin e naftës bruto në momentin e krijimit të detyrimeve, arrin në 700 milion lekë. Po ashtu në fushën e pagave dhe shpërblimeve të punonjësve, rezulton një dëm prej 89.5 milion lekësh.